Kam qenë shumë e vogël, ku marrë vesh si... si jemi jetima. Ku dojmë më shku sot? Dojmë më shku për mes emisionit oksigen, normal, të një vojsë shqiptare, të një qikë shqiptare, e cila jeton në Amerikë. Ma vona ka zëmë pëse u shku në Amerikë. Vjenë në vendlindje me plot mall, e lenë vendlindje shumë e përmaluar, shkon e vjen e shkon e vjen. Ka kontribu shumë në këtë vanë, në një formë tjetër, këtë pas luftës i bjen kjo, për të na ofru siguri. Por, rëfimin që e kom dëgju për isaj, në pikat shkurta, në Vlorë, verës, kom menu që është shumë i rëndësishëm për shikusin tonë, dhe mu dok që pi nderojmë. Së pojë mi nderu na këtë qikë, se ka bo shumë ma shumë se na, po mu dok që kemi nevojmi një rëfim të një vajzë dhe shqiptare, numër një që nuk është dorzu, ka vazhdu profesionin edhe për pas problemeve që i ka ndodhë rrugës, është e deqanit bëcë. Ah, i bëcë, e deqanit, a? Ah, i bëcë. Që një kamerat manel se këta deqanit jënë të më vaj. E pëtojmë s'kenë motra jonë Violet Dukaj. Violet, palim dhe shumë atë. A se je, zojara, ullë është vetë. Iu, bëcë. A të mërzitëm atë të pritë? Jo. A të dokë interesant para gjerimit prova, kësi sa në të bo bendi? Bukur ke, bukur, muzika mirë, shumë mirë. Ti më dokë të përcjellë emisionin tona, po? Pa tjetë. Gati si regulesht? Po, po, regulesht. A po, a? Po, po. Në Amerikë shë e të bo? A, shtash për shtash kërgjo. Naj, a? Naj. Violet, që një mënë ka herë shtu më dalim u dësene, i setrës, ka mërmoni sa lodhe, ti thujem. O, po. A të këthejme në feminin tonë se rëfimi interesant? Po, pe që aty ku ja kemi fillu jetës. Okej. Kam qenë shumë e vogël, ku marrë vesh si... si jemi jetima. Babën edhe agjën, gjallë në asë babës, babën e kom pasë në mësus gjusë Shqipe, ka qenë ndër mësus të parë, kishin, si në qasë, shkojnë me e punu token, ka shku me kësit barin, edhe i kishë pravra vetima, mërmërima. Unë kam qenë gati 5 vjetë, motra 2, nona 7 zanë, ma ndajnë e ka le vlau dhe ka emne në babës. Sadria, kom nëjtë edhe me vlau në Violetës, a është që ashtu i mirë, be që është budokë edhe mu? Sa i kujdeshëm, sa i dashën. Shumë e mirë. Që që kjo është, o, Sadria në Zvicërë. Po, nuk është bishë për neve, po është për agjallarë, për fshatë, për komune, për krejtë. Motra 5 vjeqe? Motra o konë... Ti 2, ti 5, ajo 2? 2, po. Po. Edhe shumë shpejtë, më ka dashë më bo si kur... bikëshurë si familjes. Me fillu me... Më kujtësu për nanën, për shpinë, për motrën, për vlaunë, për shkollë, për të thanë.